Përshëndetje dhe mirëmbrëma. Edhe pak minuta na ndajnë nga nata e parë festive magjike në ëndrrën më të bukur Time Center. Në gati 12 vjet histori, sot përgatitemi në institucion të shënojmë një tjetër rekord. E filluam fillimisht me kurset profesionale të gjuhëve të huaja, me kurset e informatikës, me kurset e aftësimit profesional, lëndëve shkollore, me kurset sporte, arte e me radhë. Vazhduam me kampin veror, vazhduam me ciklin kopsht, ciklin parashkollor dhe programin e studimit passhkollor. Vazhduam me paketat përgatitore, vazhduam me minikampin praveror dhe minikampin dimëror dhe vazhduam me ciklin çerdhe dhe sot lançojmë netët festive në Time Center. Time Center, Time Media Print, Time Media Podcast, Time Center Event, Professional Service janë të gjitha pjesë asaj që quhet një histori suksesi. Ëndrra më e bukur, përralla më e bukur, Time Center. Duke filluar nga dita e sotme, kemi filluar me minikampin dimëror, minikampin dimëror i cili